Qa frikacaku je, mër burr? Ke vonë doktorin me më sulmu mu? A, qa je, qa je? Mërzit doktori që i sulmoj partnerin, e? E niu lule niu, e ndjeu bufi plak atë që ndjeva unë kur u futa me vrap aty ke lista e mbyllur, sa e pashë që u zgjove, pu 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 ça stresi, ik thash ik, ik mbyll në listë aty ul qepenin se të shkatroj prap lul cunami, siç më shkatrove në 2015-ën, 17-ën, 19-ën, 21-ën, e ça më ke bërë, ça më ke bërë. Po që më ka marrë malli mër burrë, të ma këndosh pak hymnin aty poshtë. Ha? Po dil vetë fushë mër burrë, doktori 81 vjeç. Unë të dal në fushë mos mër burrë. Tani që dole ti me Hysen Gjurën e me Pëllumb Seferin, jo mër vlla, le të merret bufi me ty tani se e mori lehtë këtë punë, po kam frikë se është vonë, u ngrejt era euroatlantike edhe po shkunen puplat ke këneta, po shkunen puplat. Dil vetë në fushë. Thuj doktorit, merrem unë me Bashën. Siç jeni marrë përpara të dy me mu. E, vallai këtu s'di ça të them tani se më keni bo si dashnore kolektive kur thoshte Bert Çamçakizi e ma men Bertin ajo. Bert Çamçakizi ke ai filmi Horizonte të hapura. Ju myti xhelozia, ju myti ti thu jam i doktor Bufit, Bufi thotë jam i Lul Bravës, ore nuk e di. Po ai Gaz Bullokumja mor i kujt është mër Lul, paj zotin se më pate çmen e ma men apo jo, Gazi është i imi, Gazi është i imi, s'ka si Gazi im, s'ka si Gazi im. E mër artist, mër artist, kur të të kuptoj ty këneta do jetë tha komplet, po ti, ti mos ma ndaj menen e lehtë, edhe ec aty, jepi gaz, të përshnes. Jepi gaz, jepi gaz, jepi jepi gaz, se nata u bë ditë çunë dhe fare nuk e vras, se kur jemi ne të dy edhe nata na jep. Edhe në fund fare, mos harro, 5, numrin 5. Bashkë me Hysenin e me Pllumin.